Efi debaton me Luizin dhe I thot unë nuk jam lodra jote, ti nuk mund të luash me mua, Luiz u përpoq t'i shpjegon të Efit këndvështrimin e ti. A I tha se nuk donte ta përdorte atë, por thjesht donte ta ndihmonte duke e bërë një lojtare më të fortë dhe më konkuruese. A I pranoj se kishte gabuar që mendoj se ishte arsyeja pse Efi ishte në finale dhe kërkoj falje për gabimin e ti, Efi nuk ishte I bindur dhe ndiej akoma I zemëruar. Ajo I tha Luizit se a I duhet të ndaloj së menduari se a I e di se qëfar është më e mira për të dhe të filloj të respektoj vendimet e saj. Ajo tha se ajo nuk është thjesht një peng në lojën e ti dhe a I nuk mund të përdor atë vetëm për përfitimin e ti. Luiz e kuptoi që kishte kaluar kufirin dhe kërkoi falje përsëri. Ai premtoi se do ta trajtonte Efin me më shumë respekt dhe do t'i besonte aftësive të saj si lojtare. Ai pranoi se Efi e kishte fituar vendin e saj në finale me punën dhe përkushtimin e saj të palodhur dhe ishte krenar për të. Të dy e përqafuan dhe bën paqe me një kuptim të ri të këndvështrimit të njëri tjetrit. Ata të dy e dinin që konkurenca ishte e ashpër, por ata ishin të vendosur të bënin më të mirën dhe të argëtoheshin duke e bërë atë. Efi Dedes dhe Luiz Eli kanë pasur një diskutim gjatë ditës së sotme, dyshja, të cilët kanë qenë miq të mirë, folën së fundmi për finalen duke përmendur disa gjëra nga e kaluara. Pavarësisht se kohëve të fundit kanë qenë më të distancuar nga njëri tjetri, artisti Shkodran ka lënë të kuptohet se gjithë këtë e ka bërë për ta dërguar në finale ish konkurrenten e përputhen. Ke bërë të njëjtën loj me shumë persona brenda dhe unë të thash nuk e dua këtë loj marrëdhënie me ty unë u përpoqa. Pikërisht që ta mbaja situatën dhe të luaja dhe të të kisha ty mirë, kjarën mirë dhe të gjitha, I tha Efi Luizit, Efi I tha ti përfitore shkel miqt e tu me këmë. A më ke konsideruar mike mua më shkele, Luiz I përgjigjet je në finale o Efi ku të kam shkelur unë ty, ku je duke unë dirë e shkelur se nuk po e kuptoj, vazhdoj në anën tjetër Luizi. Luiz bisedon me Efin e meritoje të ishe në finale, më shumë se Kiara, Luiz shprehu admirimin e ti për Efin, duke pranuar pikat e forta të saj si konkurente në loj. A I vlerësoj inteligencën dhe zgjuarsin e saj, të cilat a I besonte se ishin vendimtare në konkurs. Luiz tha se dashuria e ti për Kiara ishte e vërtet, por a I duhet të pranonte se Efi ishte një kundërshtare e vështirë dhe ajo e meritonte të ishte në finale. A I shtoi se nuk ishte parë kur në jetën e ti një person kaq të zgjuar dhe konkurues si Efi dhe admiron të shpirtin dhe vendosmërin e saj. Për më tepër, Luiz mendonte se Efi meriton të më shumë njohje se sa ajo që merte nga garuesit e tjerë. A I besonte se shoqet e tjera të shtëpis po nëmblersonin aftësit e saj dhe nuk po I jepnin respektin që meritonte. Luiz I tha Efit se do të mbështeste gjatë gjithë ndeshjes dhe do të bënte gjithçka që ishte në fuqi për të ndihmuar të arrinte në finale. Luiz pranon që ka favorizuar Efin që ajo të shkoje në finale, nuk është e pazakont në shfaqjet reale si kjo që pjesëmarrësit të përdorin taktika të ndryshme për të fituar një avantazh ndaj konkurrentëve të tyre. Strategjia e Luizit për të ndihmuar Efin duke e ofenduar mund të duket në fillim kundërintuitive, por mund të jetë një dredhje e zgjuar për të mbajtur atë në qendër të vëmendjes dhe për të bërë atë një personazh më bindës për shikuesit. Duke u përfshirë vazhdimisht në debate dhe debate të ashpra me Efin, Luiz po e mban atë të rëndësishme në mendjet e audiencës, gjë që përfundimisht mund të përkthehet në më shumë vota për të gjatë raundeve të eliminimin. Megjithatë, disa nga konkurrentët e tjerë, si Kristi dhe Qetësor, kanë filluar të dyshojnë se armiqësia e dukshme e Luizit dhe Efit ndaj njëri tjetrit është vetëm një akt I krijuar për t'i bërë ata të duken si rival të ashpër, kur në realitet ata punojnë së bashku në prapasken. Nëse kjo është e vërtet apo jo, mbetet për t'u parë, por sigurisht që shton një shtres shtes drame në një shfaqje tashmë të tensionuar dhe konkurruese. Efi flet keq për Luizin, ajo that që Luizi e kishte si motër, dhe më pas a I anguli thikën pas shpine Efit, teksa Efi fliste për Luizin, ajo nuk mund të mos ndije e lënduar dhe e tradhtuar nga veprimet e ti. Ajo I kishte besuar dhe e konsideron të një mik të ngusht, por tani dukej se a I e kishte përdorur atë për të quar për para lojen e ti. Nuk ishte vetëm fitoria për Luizin, a I nuk I interesonte se si veprimet e ti ndikuan të njerëzit për rreth ti. Efi kishte besuar gjithmonë në lojën me integritet dhe respekt për të tjerët.
por ndërsa shikon të lojën e pamëshirshme të Luizit, ajo pyeti veten nëse kjo ishte qasja e duhur. A duhet të jetë ajo më e ashpër si ai? Apo të vazhdoj të luaj me zemrën e saj në mëngë, pavarësisht lëndimit dhe tradhtisë, Efi nuk mund të mos ndjente një ndjenjë të vogël admirimi për strategjinë e lojës së Luizit. Ai ishte dinak dhe strategjik dhe ishte e vështirë të mos të bënte përshtypje aftësia e tij për të manipuluar dhe kontrolluar lojën, por në të njëjtën kohë, Efi nuk mundi të largohej nga ndjenja se diçka nuk shkonte në sjelljen e Luizit. Dukej sikur ai kishte humbur nga sytë atë që kishte me të vërtetë rëndësi, dhe ishte I gatshëm të sakrifikonte gjithçka për të fituar. Efi e dinte që nuk mund ta lindte veten të bëje e tillë, sado josh se të dukej. Ndërsa mendonte mbi mendimet e saj, Efi nuk mund të mos pyeste se çfarë po mendonte vërtet Luiz. Ai ishte vërtet I penduar për veprimet e tij, apo thjesht nuk I interesonte. Vetëm koha do ta tregonte dhe Efi ishte e vendosur ta mbante një sy vigjilent mbi të.